Bashkë me bashkëshortin Vjosa Osmani ka të deklaruar pasuri me vlerë mbi gjysmë milioni euro. Nga kjo shumë të së parës së shtetit janë vetëm 80.700. Kështu, presidentja në detyr del të mos jetë ajo e cila i prin listës së deputeteve që kanë deklaruar pasurin në legislaturën e fundit. Duda Balje e Zikreta Haliti qëndrojnë më mirë. E para, si pas një raportit organizatës FOL që është nxjerrë nga të dhënat e agjensisë kundër korrupsion, ka deklaruar 105.000 euro, ndërsa e dyta 260.000. Janë edhe 21 deputete tjera të cilat kanë bërë të ditur se kanë pasuri që është veç e tyre. 14 parlamentare tjera nuk kanë deklaruar asgjë post të hyrave vjetore. Gra në qeverin në largim kishte pak, edhe më i vogël ishte numri atyre që deklaruan pronësinë e tyre. Raporti i cili u pasua me debat në ditën ndërkombëtare të gruas vënë pas se as burrat në qeverin nuk ndan pasurinë e tyre me bashkëshortet. Në emër të gruas së kryeministrit në largim Abdulla Hotit nuk u regjistrua asgjë, sikur edhe te ajo e nënkryetarit të ekzekutivit Driton Selmanajt. Tjetri zëvendës shef qeverie në largim Besnik Tahiri deklaroi se bashkëshortja e tij ka veturë në vlerë 7.000 euro. Nga gratë e ministrave në detyrë tashmë më së shumti pasuri paraqiti ajo e Dalibor Jeftić mbi 147.000. Edhe burrat e parlamentit nuk është se deklaruan shumë para në emër të bashkëshorteve të tyre. Gratë 50 prej tyre nuk kanë as një pronë në emër të tyre, të paktën jo të paraqitur zyrtarisht. E ato që e deklaruan del të qëndrojnë mirë financiarisht. Bashkëshortja e Frashër Demajt të LDK-s ka në total 102.774 euro, ndërsa ajo e Hajrullat Çekut të vetëvendosjes pak mbi 207.000. Edhe gruaja e deputetit tjetër të VV-s, ajo e Libor Naliut, i paraqiti pak për te 120.000. Më mirë se to që ndron ajo e ish kryetarit të PDK-s Kadri Veseli që ka deklaruar 211.784 euro. Listës i prin bashkëshortja Beg Berishës të AAK-s, në emër të së cilës janë paraqitur pasuri në vlerë 307.006 euro. Publikimi këtyre të dhënave pothuhet se ndikon në uljen e korrupsionit, posë që janë edhe treguesi ndarjes së pasurisë për gratë. Do të ulim korrupsionin, sepse do të kuptojmë, duke kuptu se çka ka ndodhë me shpronësimet, çka po ndodhë me pasurinë e zyrtarve, çka ndodhë që një bashkëshorte ka 200.000 euro në mënyrë automatike, nga vjen kjo bashkëshorte, kush është kjo bashkëshorte, kush është ky bashkëshort që ka kaq shumë të ardhura. Sipas FOL, në këtë aspekt më mirë se deputetët e ministrat qëndrojnë kryetarët e komunave, 55.6% të cilëve kanë darë pasurinë me gratë.